E ndimon apo e pengon parlamenti i ri tashmë që zgjedhjet, parlamenti i ri europian, tashmë që zgjedhjet kanë mbaruar këtë qasje dhe politik të Vučić, apo Vučić i bëri llogarit gabim kur nxitoi ta shpallte këtë projektin e tij pa përfunduar zgjedhjet në parlamentin europian? Parlamentin Europian. The Europe, does the European Parliament, the new European Parliament elected this? Sorry, I didn't hear. Kam përshtypjen se Vučić kam përshtypjen Vučić priste më shumë ekstremist në parlamentin europian, të cilët shkojnë për shtat edhe me politikat e tij, ndërkohë që tashmë duket se dominimi do të jetë i njëjtë. There will be no change in the policy of the European Parliament. Nuk do të ketë ndryshim të politikës Parlamentit Evropian kundrejt Serbisë, sepse ato ndryshime nuk ishin edhe aq të forta. Ekstremistët bën përpara në parlament, por gjithsesi ndryshimi nuk është aq i madh. Dhe BE-ja nuk do të ndryshojë politikën kundrejt Bosnjë-Hercegovinës, pasi është e pamundur të ndryshohet kjo politikë. Që të ndryshohen politika, duhen dekada, dhe nuk mjaftojnë vetëm një palë zgjedhje në Parlamentin Evropian. Për Ballkanin situata është e qartë. Bosnja është një vend sovran i pavarur, Serbia po ashtu, Shqipëria dhe madje Kosova, dhe kjo nuk do të ndryshoj për dekada, por ajo që do të ndryshoj, do të jem përpjekjet në Ballkan për të ndryshuar politikën evropiane. Dhe shtrohet një pyetje, a do të jenë përpjekjet e Aleksandar Vučić dhe Milorad Dodik paqësore apo jo, apo do të jenë me konflikte të armatosura. Çdo zyrtar i përgjegjshëm do të thoshte që ata nuk janë të çmendur që të organizojnë një konflikt të armatosur. Por një vit më parë ishte tentativa në veri të Kosovës në Banjsk. Ndaj kjo situatë mund të duket e pabesueshme, por mund të ndodhë. Sot duket e pabesueshme që disa konflikte mund të ngrihen në Bosnjë-Hercegovinë, por për fat të keq është shumë e mundur që të ndodhë.